Acústa. Ele custa, pronto, razão, né? Custa. Custa, cancão, assim, foi perdido, pronto, cancão, é duas, é gol. Gol. Equipe, já voltar, está se no ar. E gol, esqueceu, ele custa. E moleque, custa. E quando ele tinha força, despreza de partizão e de turno, 30 pessoas, se chuva, para a semana. E moleque, custa. Esqueceu, ele gol, e custa. Que elevação do dado telespectador, com o fato de gol, já se bucou, já custa. E tiri e som këtë rezultat i 3-2 për Flamurtari, duke pa të parësyshe dhe ndeshje në parë. 2-0 ndeshja në lorë, 2-1 të anikë të në stadionin e klubit sportiv Partizanit Beogradi. Rezultat i përgjusëm 3-2, minuta e 32 e pjesës të 2 ndeshjes dhe kushtë ka shënuar për Flamurtari në lorës. Një këtë një defasisme e kushtës merite